Kur topi është në këmbët e ti, tifozët në stadiumin përparim thashi bën gati të festojnë. Me të majtën e ti magjike, Paul Heshtli rinë në rrugëtimin drejt Superligës. Lirë dëmë fetaj po kalonë në fun jetësore me fanelën e klubit Bardhëzi, duke treguar që klasi është i përjetëshëm. Po, statistika në basë të dhe shënimet e cilat i ka majtë klubi janë në nëngolla dhe 10 asistime në gjitha ndeshjet e luta në krejtë garat. Mendoj që i kom pasu një performansë të mirë, duke u bazuar edhe tek përkraje bashkëletarëve të cilat i kom pasu vazhdimisht dhe nga trajtimit të cilë më ka bërë klubi dhe mendoj që falë tyre janë këto statistika të mira. Sulmuesi me përvoj ka refuzuar oferta të shumta për t'i qëndruar besni klubit e zemrës për ëndër në madhe drejt elitës së futbollit kosovar. Po i kam shumë shpresa që kemi me u fut në Superligë, do të shihet këtë javë. Nëse ne do të fitojmë së pari në pe dhe Fiorentina ta bëjë një gabim, të themi kushtimisht të humb, dhe ne të futemi në Superligë, besoj që kjo do të jetë alternativë, por edhe nëse nuk mundemi, atëherë do të provojmë përmes barazhit. Ku na pret Ulpiana dhe varësish kush mbetet në Superligë. Fetaj tregoi po ashtu sekretin e saktësisë nga gjuajtjet e lira. I bëj vazhdimisht to i praktikojnë edhe në stërvitje, mirë po normalisht që kemi edhe idolet tona të cilët i shiqojnë në PTV dhe e shiqojmë edhe Mesin si ekzekuton goditjet e lira dhe bazohemi pak a shumë pozicionimin e tij dhe i praktikojmë. Teksa për fundi falendroj tifozët Arpagjik, që në këtë sezon nuk i lanë të zbrasta asë njërë ulësët në stadiumin për parim thashi, por asë në ndeshet në udhëtim. Po, tifozët i falendrojmë shumë, sepse ata kanë qenë forca jonë shumë e madhe këtë sezon, kësë sidomos pjesën pranverore duke në ndimuar jashtë zakonisht shumë me përkravet e tyre, sidomos jashtë kur kemi lujtë, dhe i falendrojë shumë dhe shpresoj që të vazhdoj edhe përkravet e tyre edhe në të ardhme. Sa i përket tabelës, Liria gjendet në pozitën e dytë me 53 pikë të grumbulluara. Gjiru në fundit, skuadra udhëhequr nga Gjengis Regjepi e zhvillon të djelen ndaj rilindjes 1974 me fillim nga ora 15:00.